Deshat të pyes, inshallah, më bëni halal, lidhje me temën aktuale që po misionon Kosova, shtet demokratik laik, që çka mund të na kupton hoxha lidhje me këtë fjalë që po e përdorin për të kanë tonë. Vazhdon, selam aleikum, më thonë tash kjo si duket fillim, ajo është pjesa e dytë, apo dy pyetje që kanë vënë në temë. Selam aleikum hoç, wa aleikum selam wa rahmatullah. A bën të na folni pak për ngjarjet e pavarësisë së Kosovës? Allah është vërejt juve të gjithë vëllezërve shqiptarë më sunit dhe Shqipëri për kontributin të tyre gjatë okupimit të Kosovës nga Serbia. Qëndrimi jonë dhe mendimi jonë dhe të qështje është kjo që vion. Pavarësia Kosovës është një ndodhi dhe një rast që është pa dyshim paksim i të keqës dhe shtim i hejrit të mirës. Po, është e vërtetë me pavarësinë e Kosovës nuk fitohet ajo që e synon çdo musliman. Ajo është udhëzimi i popullit dhe hyrja e tyre në fe pal, dhe zbatimi i ligjeve dhe fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Por me pavarësinë e Kosovës dhe me largimin e Serbisë nga Kosova hapen shtigjet e punës për hejrë dhe të mirë. Dhe kjo është e dëshmuar. Unë personalisht dhe të qarkulloj dhe vizitoj Kosovën prej vite 88, do të rafsh 20 vite, kam prani të dendur në Kosovë, jam vizitues i rregullt të Kosovës. Dhe e di dallimin e madh që është në Kosovë mes kohës kur ka qenë Serbia okupimi sërb në Kosovë dhe kohës pasi që është dëbuar Serbia nga Kosova. Do të kushkoj që në për me gjithë, si kurse është Mitrovic, apo në Pej, apo në Prizren, gjeshe një numër të kufizuar të besimtarë në për gjamia. Dhe se dhe normalisht ishte shumë ma i vogël se tani pas debimit dhe shporjes së Serbisë nga Kosova. Me largimin e Serbisë nga Kosova, janë shtuar maksimalisht gjamiat në Kosovë, është shtuar davetin në Kosovë, janë shtuar aktivitetet e herit në Kosovë, është shtuar numri i atyre që e praktikojnë fen në Kosovë për djemëve dhe për vajzave. Do më thonë, kemi na një fenomen të qartë, të dukshëm, i cili i gëzon besimtar dhe normalisht u pengon munafikve dhe atyre që sen edhe sincerisht komtar, shqiptar. Dhe pse mos i gëzojmë i kësaj atyre? Asa i përket qështje se shtetë demokratik, laik, sovran, normalisht se në nuk themi dhe me të vendishëm se Kosova me pavarësinë e vetë nuk është bërë shtet islamik apo shtet ku ka sheria të Allahu subhanahu wa taala. Por ne gëzojmë për shkak se është paksu e keqa dhe janë hap shtigjit për hejt dhe të mirë. E tani në varet për neve dhe kjo është këshilla dhe porosia jonë. Qka duhet të bëjmë ne pas pavarësisë e Kosovës? Nëse ne kemi kontribuar kaluarën për të mbrojtur popullin e Kosovës nga kthetra e okupatorit sërb dhe kemi kontribuar për luftën e Kosovës, çka duhet bëjmë pas tani pavarësisë së Kosovës? Duhet punojmë që të faktorizohet zëri i muslimanëve. Duhet krijojmë kushte për mbijetesë të muslimanëve. Duhet të kontribuojmë për të krijuar një musliman shqiptar të dobishëm për vendin dhe popullin e vet. Një musliman shqiptar që ka besim në Zot. Një musliman shqiptar që ka frikë për Zotin. Një musliman shqiptar që nuk e kalon ditën dhe natën i dehur. Një musliman shqiptar që nuk e kalon ditën dhe natën në drogë. Një musliman shqiptar që nuk e kalon ditën dhe natën në prostitucion. Një musliman shqiptar që nuk e shet trupin e vet. Një musliman shqiptar që nuk i mashtron djemtë e ri dhe të bëjnë zina dhe prostitucion. Një musliman që nuk e keq përdor postën e tij si ministër apo si drejtor në një sektorit qeveritar apo jo qeveritar për të keq përdor dhe abuzuar me pasurinë dhe gjërat materiale që i kanë në kompetencën e veta. Po na krijojmë njerëz që janë dobishëm për popullin dhe vendin e vet. E këtë dobi ja kontribuojnë popullit vet e para se janë besimtarë dhe kanë frikë për zonën, e dyta se janë dashamirë të popullit vet e kjo është ajo që quhet patriotizëm. Është besimtar dhe është patriot. Është besimtar se piknisë këtyre veprimeve me bashkëpunën nga Zoti dhe besimin në të, dhe është patriot se ja dhënë të mirën popullit vet dhe vendit vet. Dhe mundot mos ta dëmton vendin e vet me asnjë vepër.
Dhe kjo është laicizmi, domethënë është sistem që fatkeqësisht dominon në shumicën e shteteve evropiane të perëndimore, dhe ata kanë kontribuar shumë për të ardhur te pavarësia dhe e kanë edhe vendojnë këtë kusht, kusht të gjitha shtetet që ekzistojnë. Mirë po, na gëzohemi për ato të mira që janë qel. Për atë gëzohemi. Dhe normalisht të dha marrë për nesë se na do të punojmë në këtë drejtim. Pra kjo është ajo që mund të rumbllaksohet të kësaj problematike, dhe kësa është problem delikat, do më thonë, mirë po, alhamdulillah, gëzohemi që kusë janë gëzuar gjithë popullion për largimin e këtëve së okupatorit dhe hapjes e shtigjeve të hejet të të mirës, e të një varë për neve sa në do të faktorizohemi dhe sa në do të kontribuim për të përhop, për të përhop për dinë Allahot në të mesin e popullit tonë. Normalisht në shpizim rrasin që tja urejnë dhe më thonë popullit tonë të ditë dhe lusim Allahon e madhë që këtë vepër, këtë qas, këtë moment të bën shkak të përhapjes e davës dhe ullzimit të popullit tonë dhe dita e gëzimit ma e madhe dhe tjetë dita kur populli jonë do t'i kthehet kibles, do t'i kthehet Allahut, do t'i kthehet fes, dhe do t'i paktis gjunat, gabimet, mëkatet, dhe t'i kalimit e kufive të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ebu Bekri radiallahu u gëzu fitore së Bizantinve kashi Persianve dhe vëndoj bast se ishte fitore një fuqie e likitabësh kashi një fuqie i dritarësh dhe normalisht se e shër badë shër e hëbë në min bath ka keqë që është ma pak e keqës e tjetra ande paksimit keqës është gjë që i gëzan dhe du të gëzohen besimtarët e menqur me këto raste edhe këto pakto. Alhamdulillah, mendoj se nuk e dija është folë dhe më thonë në këtë në gjithë për këtë qështje. Alhamdulillah, në mendoj se kjo është një gëzim për muslimant e Kosovës, për popullin e Kosovës. Besoj se është përfundimi një vështësi edhe të lashtë që kanë pasur shumë shekuj, shumë dekada me radhë muslimant shqiptar në Kosovë. Por është edhe një sfidë e re për muslimant veçanti praktikant e fesë në Kosovë, se sa ata do të arrijnë që të ndikojnë për përmirësimin e popullit në aspektin e besimit dhe moralit. Dhe se mos vallë pavarësia e Kosovës bëhet edhe një çes për të çuditë edhe më shumë popullit Kosovës. E kjo marrë edhe për neve sa nuk jemi aktiv në këtë drejtim. Andaj unë mendoj se gëzimi për këtë çështje është e lejuar fetarisht, sepse është një zgjidhje të problemit pas vështirësive të njëpasnjëshme. Gëzimi për këtë rastë bëhet ashtu sikur na ka mësuar Allahu duke falëndruar atë dhe duke shpreh gëzimin me urime dhe fjalë për gëzimin njëri për tjetrin, duke mos e kalu kufit, për shembull sikur se bëjnë zakonisht shqiptarët ato me vallëzime, me alkool, me mëkate të tjera që padyshim nuk i takon muslimanëve që kështu të festojnë domethënë gjë të tillë. Por në të ardhmen musliman duhet gjithashtu të krijojnë kuadro të shkolluara mirë që do të kenë do të zonë vende të rëndësishme në shoqërinë e Kosovës, në institucionet shtetënore të Kosovës dhe do të japin imazhin e vërtetë dhe të bukur dhe të këndshëm të Islamit dhe do të ndikojnë në marrjen e qëndrimeve dhe botëkuptimeve të qëndosha për muslimant në Kosovë, që të eliminohet ajo tendencë që bëhet për një shtetë të vogël të caktuar tek shqiptarët e Kosovës se muslimant ose Islami, sidomos në thojza atë që ata emërtojnë Islam radikal është i rrezikshëm për Kosovën edhe për të ardhmen e Kosovës, u vërtetu se edhe pse Kosova është 98% musliman, edhe pse në Kosovë ka djem me pantullet shkurta dhe mjeka gjata, nuk u kontestu pavarësia e Kosovës për këtë rast, por ajo që e konteston pavarësia e Kosovës është qëndrimi i klasës politike të Kosovës dhe normalisht i aftësisë të tyre për të menaxhuar Kosovën në të ardhmen, në aspektin politik, në aspektin ekonomik dhe në aspektin e sigurisë. Këto janë problemet në aspektin e arsimit gjithashtu. Këto janë problemet që klasa politike e Kosovës duhet ta dëshmojë vetën, jo pse gjinden 100, 200 apo 1000 apo 2000 djem të këtij, sepse alhamdulillah është dëshmuar vazhdimisht se prania e muslimanëve fetarëve as pak nuk e dëmton qytetin e Kosovës, por përkundazi e ndihmon dhe e mbron ajkën dhe indin dhe brumin e popullit. Se për ndryshe do ta bësh pavarësinë e Kosovës, mirëpo nëse ti për shembull e shkatron familjen duke e stimulu prostitucionin, zinon, duke filluar vajzat dhe mund të kemë marrëdhënie intime para kohë edhe djem gjithashtu duke ndetë në për kafe gjithmonë duke pi alkohol, ti me këtë e dëmton familjen, e shkatron domethënë
gati shumë, ose gati shumë të shqiptarë pas shumë fëmijë, e kështu më, do të ke shumë dëme. E muslimanët këto punë i mbrojnë, nga këto të qija i mbrojnë popullin e Kosovës dhe mendoj se janë një faktor shumë relevant dhe i rëndësishëm për ta mirëmbajtur, domethënë atë indin dhe boshtin e popullit të Kosovës. Normalisht ka tendencë për domethënë dominim të katolicizmit që është 5% Kosovë, ka shenë 95% tentimi për domon vendimi për të ndërtu katedralën në Prishtinë dhe fjalimet e ndryshme që kanë bërë pritëri domethënë se pavarësia e Kosovës mas po kanë kontribu për të musliman, qëndrimet që është jo të saktë dhe pa vend. Ajo që i duhet muslimanve domethënë pas pavarësisë është kjo që thash. E para, sa më mirë të njohin fenë dhe të bëjnë dave në fe. Dhe sa më mirë të praktikojnë fenë ata që i dinë disa pjesë të fesë. Hoxhallat të mobilizohen në dave maksimalisht, të jenë konstruktiv në gjatë të tyre, të jenë të kujdesshëm në gjatë të tyre, në hutbet të tyre, të mundohen të jenë mes popullit, të shërojnë problemet e popullit, mos të kundërshtojnë atë që thënë vetë, mos bëhen dyfytyrshë, mos gabojnë në hapat e tyre kështu me radhë. Bashkia Islame normalisht ka rol të madh dhe të rëndësishëm, domethënë në zhvillimin e jetës fetare në Kosovë. Pastaj të rinë domethënë të arsimohen xhamati domethënë që alhamdulillah fal namazin dhe kujdesin për rregullt e fesë, të arsimohen maksimalisht atë që janë shkollat mesme të vazhdojnë fakultete, atë që janë fakultet të vazhdojnë magjistraturë, atë që janë magjistraturë të vazhdojnë doktoraturë, e të vazhdojnë me studime shkencore, e të bëhen domethënë referenca shkencore për popullin tonë, e të bëhen akademik dhe të bëhen profesorë në institute të ndryshme, edhe ata të luajnë rol në orientimin e mendimit të trive dhe të bëhet dave në mesin e studentëve më të madhe. Kjo është obligim për obligim që të kemi parasysh domosdoshmë. Edhe të normalisht faktorizohet do të zëri i muslimanëve në kërkesat të tyre që kanë të bëjnë me të zëri të tyre si musliman, individuale apo kolektive. Do të respektohen domosdoshmë si një pjesë e shoqërisë kosovare e cila ka peshë dhe e cila ka qenë konstruktive dhe domosdoshmë ka luajtur ka bërë hapa domosdoshmë që kanë qenë favor të pavarësisë Kosovës e as pak në dëm të tij. Normalisht në këtë drejtim nuk mundem të kaloj pa e përmendur se duhet vazhdimisht të kritikojmë dhe korrigjojmë qëndrimet ekstreme radikale të disa muslimanëve që s'kan bazë në qëndrimin domethënë e Kur'anit dhe Sunetit apo qëndrimin e ulemave eminent bashkohor të muslimanëve sot në botë dhe duhet ato të këshillohen dhe të korrigjohen dhe normalisht duhet mas fundit të distancohemi për çdo veprim që është i pamatur dhe është kundërshtim me mesatarinë e Ehli Sunetit dhe është kundërshtim me qëndrimet e ulemave eminent bashkohor të Ehli Sunnes sot në botë. Nëse ka njerëz të tillë dhe ka qëndrime të tilla, ne vazhdimisht duhet të distancohemi për tyra dhe të diferencohemi ata dhe të mundohemi të mbrojmë davën dhe xhamatin duke i u distancuar për veprimet të pamatura që mund t'i bëjë dikush prej muslimanëve, domethënë ose i devijuar ose në ndikim të lojave të ndryshme që fatkeqësisht bëhen shumë më të madhe sot në trollin e Kosovës. Pra, kjo është ajo që kisha mujtë me thonë, dhe më thonë, Allahu u dhe është hejt dhe të mira, i u dhe zoftë popë në Kosovës ka e që është e hejt dhe mira, mos harofshin të farëndin Allahu në vazhdimisht për gjitha të mira që përgadonë Allahu subhanë të tëra dhe për shqirimin dhe largimin e okupatorin nga tokat e tyre, dhe insha Allah pas pavarësis bon, më të mirë se kanë qenë para pavarësis dhe pendohen të Allahu me pendim kolektiv dhe individual e mundohen të bëhen të zelshëm dhe punëtor për një ardhmëri më të mirë për ta dhe fëmijët e tyre. Allahu u dhash hajr dhe bereqet ja rab. Pra kjo është ajo që mund thuhet, ka ndoshta edhe elemente të tjera që mund thuhen, por kjo është ajo që më kujtohet tash për tash. Elusim Allahun subhanahu wa taala që ne e bëjmë në dynjën e ahiret, do të kuja kemi qelluar është për Allahut dhe mëshirën e tij, atij ku kemi gabuar është nga ne dhe kurthet dhe shejtanit dhe maksisë sonë. Elusim Allahun na përmirëson gabimet tona, na mbron prej kurthet të shejtanit. Wallahu taala alam, sallallahu ala muhammedin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.